Organizata Botërore e Shëndetësisë është e prerë në qëndrimin e saj se cigare elektronike nuk duhet të përdoret nga qytetarët. Ky vendim është marrë që në tetor të vitit 2014, si dhe ka gjetur miratimin e vendeve anëtare ku bën pjesë edhe Shqipëria. Por pavarësisht kësaj situate, Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet një projekt ligji që ka hedhur për diskutim, tenton të legalizojë përdorimin e këtij produkti në vendin tonë. Sipas të dhënave mësohet se ky projekt ligj nuk ka marrë mendimin e OBSH-s. Ky institucion kërkon që të merret në konsiderat ndalimi i cigares elektronike nga të rinjtë, si dhe nga grupet vulnerabël, të minimizohen sa më shumë të jetë mundur rreziqet shëndetësore që shkaktojnë cigaret elektronike, si dhe të mbrojnë jo duanpirësit nga ekspozimi emetimeve. Nga ana tjetër, OBSH kërkon që të ndalohen pretendimet nga studimet ende të paprovuara lidhur me efektet e cigares elektronike. Paralelisht me këtë fakt, OBSH është kundër dhe çdo forme reklamimi ndaj këtij produkti, ndërsa i fton vendet që kanë nënshkruar këtë vendim të marrin masa për rregullimin e tregut. Përdorimi ose jo i këtij produkti prej vitesh është bërë pjesë e debateve të ekspertëve të shëndetit publik. Studime të ndryshme ndërkombëtare kanë dalë në konkluzionin se cigaria elektronike mund të dëmtojë ADN-n, si dhe rrit rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe të kancerit të mushkërive. Sipas ekspertëve, tymi që ato lëshojnë prodhon dëmtim duke modifikuar strukturën e ADN-s dhe aftësinë për të riparuar veten. Nga ana tjetër, ky produkt paraqet dhe rrezikun e shpërthimit të baterive. Cigaret elektronike funksionojnë me bateri, ato s'kanë nevojë për ndezës dhe kanë në përbërje nikotin, një element ky i dëmshëm për shëndetin e njeriut.